S'ka marak në foto. Pse i thonë stek vasha këtu? Stek vash. Qa ka ba vasha? Stek vash. Qa ka ba vasha këtu? Dashuri, dashuri. E, Ashtu, Tesh, kja është, Sadik, kja është upla, është karakteristik për krojen, të folë Sadiki është për to, është Upla? Karakteristik po, edhe ubel quhet. Uble, i uble dhe kroje si ka pasur. Pa shohim po. Poezi ka, Pa uble shohim dhe edhe kroje. Kur shkom atje, po. Këta ujdhesat në kroj ta i quajnë Gorica, po këta i thojnë Garica, këta i thojnë Garica, se këtu oja shndrohet në A, Salih, oja shndrohet në A, po, tesh rruga i vjen prej, dhe më thonë, Shirok, Shkodra atje. Zogaj, Skjer. Shkodra, po. Shirok, të vesh është duke u bë rruga. Hani Hotit, Shirok, Aja është atje, e, Hani atje është Deri Hani atje Hoti, i Shqipëri. atje është Hani Hoti. Qa, qa. Në i Shqipëri, Vajza, është